Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar shikues, assalamu alaikum wa rahmatullah. Fillimisht Allahun xhallal xjalali falenderojm dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojm, ndërsa lavdatat bekimet Allahut qofshin mbi Muhamedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e shokët dhe të gjithë ata që ndjekin në rrugën e tyre deri në ditën e fund të kësaj bote. Jemi edhe sot në takim me mesazhe të iftarit. Lësë Allah në mënduar që Zotit në i përën adhurimet tona dhe të në i letësën ato që kanë betur. Musaj a.s. posa i rrëfeu këti njeriu të mirë në gjarin që i kësë ndodur, sprohën me cënë ishte balafaquar, njeriu i mirë i tha fjallë të mira. Dhe kështu duhet tjetë, njerës të mirë flasin fjallë të mira. Fjallë të mira nënkuptojnë gjitha të fjallë që thuhen në mënyrën e duhur. Thuhen në kohën e duhur, i thuhen personave të duhur. Andaj çdo fjalë mund të jetë e përshtatshme dhe e mirë për çdo njeri. Jo çdo mënyrë është e përshtatshme për çdo kënd. Prandaj urësia kërkon që ne të flasim dhe të bëjmë atë që duhet, në mënyrën që duhet dhe në kohën që duhet. Këto janë tri elemente të rëndësishme, bazike për çdo veprim apo çdo fjalë të mirë, të urtë dhe të duhur. Kemë rëndu se ky njeri e përgëzoi Musajin a.s. Me që Musa a.s. ishte me të vërtet në siklet, nga përndjekja që ja bënd të faraoni padrejtësisht, dhe nga situata që gjinde i Musajin a.s. ky njeri mirë i tha, la të khëf, mos ke frikë, e përgëzoi. Dhe kemi përmendu se sa është më rëndësi, dhe ta që në fjallorin ton të ketë përgëzim. Në këtë diskutim mes këture dy njerëzve, Musajt a.s. dhe këti njërit mirë, këtë diskutim të këture dy njerëzve, e dëgjuan edhe dy bijat e këti njërit mirë. Dhe e këshim parë Musajt a.s. më herët, me që aji ju kështë ndihmuar. Po e dëgjuan tash rëfimin e ti dhe konkluduan se ky qenë ka me të vërtet njëri mirë. Dhe përderisa është njëri mirë, nuk do të ishte mirë që babaj me elshu, po t'i bën një ofertë, ta që ky njët mbetet e kata, asë është njëri i kërkuar. Dhe kur aja njëra pëj bijave, deshi që t'ja bën të këtë ofertë babaj të saj, dhe ta inkurajan të që këti njëru t'ja bën një ofertë që t'mbetet e kata, i tha, si kurse Allahu Gjellu Vala përmen, kalet ihdahume, ja ebeti stë gjirhu, inë khajra me një stë gjirë të lkawiju l'emin. Njëra për këtyre dyjave, njëra për bijave, tha, o babajim, mërë këtë në shërbim me pag. Mërë këtë në shërbim, paguje. Nga se më i miri që mund të gjesh për këtë shërbim, është ai që është i fuqishëm dhe është besnik. Në kjo është i fuqishëm dhe është besnik, është njëri duhur. Në këtë fjalim të shkurtër, në këtë këshill dhe propozim të kësaj vajze, me të vërtet gjejmë shumë dobi për neve. Që ka, ishte një vajzë që ne nuk e njohim, nuk i dihet emni, po më ne nuk dim asgjë për te përveç kësaj ngjarje këtu. Mirë po e menqër, mirë po e urtë. Dhe të nëruar, kjo është një mësim e rëndësi të kuptojmë se ka, sa ka njerë që nështë nuk kanë famë, nështë nuk kanë autoritet kushe të qka, nështë nuk kanë pozita, mirë po nuk do të tëtë se nuk janë njerës të përshtatëshëm, nuk janë njerës të urtë, nuk janë njerës të menqër, e kështë më ratë. Andaj, besimtari duhet të merë këshilën nga kushdo qoftë. Pavarësisht, a ka pozit, a s'ka pozit, pavarësisht, a ka titull, apo nuk ka titull, për njësa fletë mirë, edhe thot atë që duhet, e pranën. Për jo të thot, për shambull, me njërë nënqmuse dhe fyës e dikujt, te s'ke kry shkollë, po mësën mu. Ka mundësi nuk ka kry njëri shkollë, e vërtet, por a ka mundësi me nëmsu? Ka mundësi me nëmsu. Nështë të jonë kuptim profesional, po nga përruaj jetës.
nga se edhe, edhe jeta është një shkollë, ma dje, jorë dhe shumë e rëndësishme, sa jo shkolla bankave dhe karikave ku kalojnë me vita atje. Prandaj, nuk duhet me nënqmu asë njëri. Dhe kjo është gjithashtu një shembull të ndëruar se si duhet me funksionu familja, ku se cili ka drejt me thënë mendimin e vetë. Kjo vajzë do të thotë, lirë shumë i tha babajt, për një vendim të jetë rëndësishëm, për njëri të huaj, që këshim pa për ti, pak diqka, mire e që këshim pa ishtë në regull, po nuk e dim pjesën tjetër, ishte me dërtit një përpozim të jetë të jetë me përjetësi. Mirë po, në këtë familje kështë e mirë kuptim. Dhe kështu duhet jemi. Duhet këtë mundësi gjithdo kush nga antartë e familjes tjep mendimin e ti, kur bëhet fjallë për interesin e përjetësim të familjes. Kjo familje kështë e një babë plak dhe dy vajza. Dhe kështë e nevoj. Të gjithë ishin, dhe thot, në një situatë që ka nevoj për përkra dhe për ndim. E përderi sa ka të bëjmë të gjithë, atërë, pse jo që të gjithë t'japin mendimin e tyre? Këto vajzë ishin të pjekura, ishin të rritura, dhe të afta që t'japin mendimin e tyre. Dhe si reagoj baba e tyre? Nuk i nënqmoj, nuk tha, kur t'ju ves, falni, për shambull, fatkecër, si kështë ndodhë që t'gjinden këto fjallin në fjallurët tonë, fatkecërsht, ose t'i thuat, ti më supërzi, qka din ti? Ose dhe me keqa, ti e vajzë, ti s'kite mu përzin më abit e t'burrave, në kështu më radhë, nga fjallët, jo njerëzore, po më rej, nuk ka lidhë me njerëzimin, jo me fejnë, e lera më me fejnë. Përndaj, ka dhe gjithë të kush më mëndim e ti. O, baba, mërë këtë njeri, nga se qenë ka njeri, me dëvërtet, njeri mirë, qenë ka njeri i duhur. Pse qenë ka njeri i duhur? Nga se kënë njeri qenë ka i fuqeshëm dhe qenë ka besnik. Të nëruar, këto dy kriterë që i ka vrejt kjo vajse kënë njeri, janë kriterë që duhet të i përdorim në përzirë në kujdo qoftë që do të ketë detyrë caktuar. Nuk i filluar nga i pari i vendit, nuk i filluar nga udhëheci, nuk i filluar nga qëfar dole pozite që duhet t'ja japim dikujt, t'ja propozojmë dikujt, duhet t'ja shikojmë në këto dy kriterë. A se fatë kjecështë, jo rëllëherë ndodhë që përzirë e dikujt që mund t'jenë detyrë të rëndësishme vendim marëse, bëhet mbi baza tjera, jo mbi bazat e kriterive të shëndosha. Do të me një fjallë, nuk përzidhet njëri ju i duhur. E kush është njëri ju i duhur? Është ajë që është i fuqeshëm, edhe ajë që është besnik. Qëka në nënkupten i fuqeshëm? I fuqeshëm, i guximshëm. Ka fuqit mjaftushme që të merë vendimet e duhura. Nuk është i dobet, nuk ndikohet lehtë, nuk gjynëzohet, i fuqeshëm. Nga njerë në duhet fuqia fizike, nga njerë në duhet fuqia intelektuale, nga njerë në duhet fuqia e personalitetit, e kështu më radhe, e karakterit, e moralit. Pra ndaj, duhet të jetë i fuqeshëm. Ka njerë që mund të jenë, për jetë caktuara, po nuk kanë forcë moralet mjaftushme që ti rezistoj një joshive caktuara. Andaj bin, nuk këtë forcë mjaftushme morale, forcë intelektuale, që ti përbalan krizave, situatave, tja prizet e duhura, këtë fuqit mjaftushme të karakterit, që nuk shantazhohet, nuk blihet, nuk korruptohet, e kështu më radhë, i fuqeshëm. I fuqeshëm që nuk këtë mjaftushme fuqit të bartë e manetin e ngarkuar me supet e ti, përgjithsin që e merë, ju i dëmpt. Pandaj, nuk është për qëtim, betëm dopsia e konstruktit fizik, ju dhe kjo, nga njerë dhe kjo mund tjetë, përshkak se kërkuat fuqi fizike nga njerë, por në esens, në udhëheci, në pozita me përgjithsi që duhet vendimarje rëndësishme aty, kërkuat njerë që është i fort, kërkuat njerë që është i fuqeshëm, ta është i fuqeshëm në karakterin e ti, në moralin e ti, në personalitetin e ti, në diturin e ti,
në aspektin e tij intelektual e kështu me radhë. Kështu duhet të jetë i qëndrueshëm. Në pozita ka lëkundit mëdhaja, ka erënat shumë të qëfryn. Dhe sa më lartë, erënat janë më të fuqeshme. Sa më lartë, në hierarkinë udhëhecse, erënat janë më të fuqeshme. Si kurse njëtë e përdeshme. Sa më tepër në gjithë është në kodër, më tepër fryn era. Me e fuqeshme është. Përnda dhe njerët, sa më lartë janë të ngjitur në hierarkinë udhëhecse të një veni, do t'jenë më të fuqeshme. Më të qëndrueshëm, nga sa tje erënat janë më të fuqeshme. Mundësia për të lëkundur, mundësia për të rëshqitur është shumë më e madhe. E kjo tha, kjo është i fuqeshëm. Ku pa din që është i fuqeshëm? Ne e pam, erdhe zbriti nga vendi ku ishte, mori delet, u afrua tek njerëzit, i udhëheqte delet, me të vërtet, u shikoi që është i fort, i afrojte ujë, i ktheu, jeni fort, dhe njëme da duhet i fort. Se sa për dopte e mini, në vetë përbëjmë këtë punë, po nuk kemi një fuqit mjaftushme që të konkurojmë, më honë, tek pusi atje, tek burimi ujt, apo në kulos, apo këtë qoftë, me gjitha ta burra. Pa dhe në duhet kë, kjo është njëri dur. Në këtë vend në duhet kë njëri. Dhe e dyta, qëfar tha? Emin, besnik. Kështë shumë besnik. Besnikria shumë rëndësi. Nuk mashtron, nuk keq përdor, nuk tradhon, e mban fjalën, sikur se bëri Musa alayhis salam. Të ndëruar, Musa alayhis salam ishte besnik, nuk e keq përdori situatën që ndoshta të prek në ndjerën e njërit. Nuk u ekspozua para të vajzave, ishte besnik. Është ndiri huaj, unë e bëj punën ti me kryë dhe iku, ka aqë, besnikrije morale. Pastaj ishte edhe besnik, dhe më thonë, në kryën e punës. A i patë mundësi që, ato ishin gra, dy gra. Mirë po, pa mjaftu shumë ti rezistojnë dhe një veprimit burët, si kurse Musaj a.s. A i patë mundësi që, to e mërë të gjysmë në këpes. Patë mundësi. Kur do t'i ndimon të grave? Ata njerë që ishtë aty, ata nuk i linin këtu gra të afroeshen të këpusi. Lenë me t'i dilin e ndim për në kritë caktuar që ato mund të rezikueshen. Ndaj, ishte besnik, u arruti pasurin. Besnik, nga se u arruti pasurin. Besnik, u arruti ndirin. A kja është, pa dyshem, një vlerë shumë rëndësishme, një cilësi shumë e madhe. Tjetë besnik. Dhe shumë në Kur'an që Allahu Xhallahu Ala këto dy cilësi i përmend në raste të tjera, kur flet edhe për tjera përgjegjësi, jo vetëm për një përgjegjësi Musaj alayhis salam që tashmë po pritet që ta merrte përsipër, po në raste të tjera. Allahu Xhallahu Ala kur flet për Xhibrilin alayhis salam, melekun e shpalljes, melekun që Allahu Xhallahu Ala ja dha emanetin e madhë, përgjithsin e fjales e ti, që ta barte të njerët e përzidhën në tukë, pejgamber të Allahu Gjellë Gjellalu, shpresi e madhë, që tjetë një ndërmjecuas në kumtim në fjales Allahut, mes Allahut dhe njerëzve në tukë. Dhe kur Allahu fletë për Gjibrilin, e cilësën me cilësi të larta, me epitete, me dëvërtet shumë fisnike, në dërë të thot, dhe i kuva, i fort, i fuqeshëm, e barte e këtë manat, edhe emin, besnik, as një fjallë se ndryshan, as gjë nuk prek, me besnikrit plot e për cil, e manit në Allah të kënjërzit. Jusuf a.s. posa e pau atë ëndrën e njërë, u dhejtë si ati vani, ku ishte Jusuf a.s. mbrejtë ati vani, është një ëndrë qëtëshme. Dhe Jusufi a.s. kështë hafësi që ja kështë thënë Allahu Xhallahu Ala për komentimin e ëndrave. Dhe kërë dëgjej ëndrën Jusufi a.s. e kuptoj se një krizë e madhë dhe ta ka plënë të këtë popull. Nga se du të kishte fillimisht bollëk të mjaftushum të korurave. Miru pastaj du të pasoni vite
të thata, të fështira, krizë ekonomike, dhe duhet njëri duhur që të menagjente me situatën. Duhet njëri duhur që të menagjente me situatën. Dhe pas e a komentoj ëndrën, mbreti bëri përshtypje shumë, komentoj ëndrës, u interesua për Jusuf Nelson, e kuptoj që padrejtësisht ishte futur në burg, e nëzori më njëherë. Dhe qëfar i tha Jusuf Nelson? Kësë rrëdhe, Jusuf Nelson e ofroj vetë në ti, nga se dinte se kush janë njerës për rrëth mbretit. Njerës, mashtrues. A i kishte vuajtur nga dhe të mashtrimet e tyre. Në burgër të futë padresisht, duke para ta vetë, pa faqin e Jusuf të alësam, e futë në burgë, që në bulojnë turpin e gruas së një ministri. Futë në burgë njërin. Në edhinte se këta që kësove prabojnë, në jesër për shambull, kur bëhet fjallë për menagjimin e resurseve, të rëndësishme, që kanë bëjmë ushqimin e populatës, me rezervat e rëndësishme, këta mund bëjmë keqëpërdimet më dhaja, dhe për ta ruajtur këtë ven, për ta ruajtur këtë popull, a ju ofrua tha, më merë mua për gjegjës për të ruajtur depot. Ose duhet që këto vite që ka bollëk të madhë, të menagjim mirë me të ardhurat, me të kurrat, të hajmë sa kena mundësi, të jetë të deponojmë, të ruajmë për vite të fështira. E këtë menagjim e këtë deponim, me këtë dhënje, me këtë marrë, me këtë, duhet njëri besnik, duhet njëri sigurt, i fuqishëm, duhet njëri i duhur, duhet njëri i duhur. Dhe me që kështë e frikë, Jusuf Nelson se, nuk do të merë të këtë detyr njëri duhur, a i ofrua, tha, më merë mua në këtë detyr. Nga se, unë jam hafidhun e minë. Hafidh, unë me që e ruaj, do të kam fuqi me rujt, kam fuqi morale, karakterit, e kam dëshmuar. E kam rrutin moralin tim atëherë kur asë kush nuk më ka pa. Ku mujt me bërë bepa të fshia? Ku mujt me keqë përdur me ndirë në moralin e huaj? Ku mujt? Pasë kam bërë nga se jam i fort, kam fuqit me aftush moralin, Allah ma ka dhenë. Edhe jam emin, jam besnik. E kam dëshmur besnikrin tim e sara në palat kur kam qenë, para se të burgosëm. Prandaj, u afruar kështu. Edhe nga njëre, kep me kuptu të i kështu vjallësam se njerët e mirë nuk duhet me ikë. Nuk duhet me prit gjithmonë ftohen. Por nga kur e shohin se e kërkon vendi që do të ofrohet, e kërkon situata, duhet që të ofrohet. Për shkak nëse jemi në vend, të më kushtimisht në aeroport dikun, që njerëz nuk njihen mes vetë kryesisht, nga të gjithë udhëtojnë ndryshime ndryshme. Ne jemi për shembull duke prit futemi në aeroplan, dhe dikujt i ndodh një, po më nëj, përkecim gjendje shëndetësore. Mund që të bie shtypja, mund që të nga të bie të fikët, mund të ndodh përkecim gjendje shëndetësore. Aty ka mjek, edhe tash, unë tash mi ka duke, këtë në jo një mjek. Të rgojë se ti përkërkosh, përkërkosh një jetu, të imë falë, unë një mjek, këtë rgojë që pak. Nuk është ka arogancë, nuk është me di malësi. Është obligim që njerëzve që nuk në njohin, e në kërkën situata që themi kush jemi. Pa të prime, pa lavdata, mirë po të ofrohemi. Është më rëndësi kjo shumë. Nëse ndodhë me konë në gjami, edhe nuk ka imam, u më në gjami të rrugës, në gjami të raportit, po edhe në gjami e tona zëkashme, i ka ndodhë imam e diqka. Dhe mund të jetë një hoqë aty prezent, po nuk e një gjemat, një ka së është mësafir. Nuk më falë, unë jam hoqëja. Dalë falë namazin. Unë jam imam filoni, kështë më radhë. Pra ndaj, nuk duhet me ikë nga presia. Në emër të asaj se pse i bjen mu livdu. Ja, nuk i bjen mu livdu në këtë rast. Modestia është e kërkuar, vazhdimisht. Mi po duhet me ditë si me konë modest. Turpi është i kërkuar, si kurse keme përmanë. Po duhet me ditë ku me qenë të turpshëm. Gjithë shka kërkan, do të atë kohën e vetë dhe situatën e duhur. Pa njëri i duhur, duhet të kërkot nga ne. Njëri i duhur, duhet të kërkot. Mirë po adhën qofë se nuk e gjejmë ne, a i duhet të ekspozohet, a i duhet të ofrohet. Në këtë rast, shikoj sa bukur kjo grua, kjo do të thotë bija e këtij njeriu të mirë tha. Njeri më të mirë, më dur, sa ai që është i fuqishëm, e ai që është besnik, nuk do të gjejsh. Prandaj ne duhet të shikuar vazhdimisht, të ndërruar shikues. Njeri që po japon për të caktuar, a është i fuqishëm? A është dëshmuar se është i fortë? A ka kaluar nëpër situata caktuar që është dëshmuar se është i fuqishëm.
edhe është besnik. Na duhet fuqia, na duhet besnikria. Kase ka të bëj me situata jo rëndë nga të vështira, me përgjësi që një pakujdes mund të ketë me dëvërtet pasoja të pariparushme për një familje, për një qytet, për një vend të tërë, për një popull të tërë, për njerëzit. E kështë më radhë. Për shumë nësët, sa ka armë bërthamore, sa ka arsenal, ushtarak, në dorën e njerëzve. Mi aftushëm që thua që nëse përdorët, mund të ndaj tokën për gjyst, në të kuptim, aq është grumbulluar sasi, marrëmendës armatimit, a është ndorë sigur të gjithmonë? A është ndorë të njerëzve të fuqishëm që, të mund, marrë mendimet e duhura, edhe besnik të zëtë, realisht, e din qëfar duhet bërë me të. Pasuria, a është ndorë të njerëzve të fuqishëm, e ndorë njerëzve besnik? Po shteti, a është ndorë të njerëzve të fuqishëm, e njerëzve besnik? Që ta duhet me pas kujtes? A është fuqishëm me marrë mendime? Po edhe nesë kur dikush, domthonë, e kërkon bijen e ndokujt. Përzgjedhja e njeriu, kryefamiliarit të së ardhmës, duhet të ketë me standarde, me kritere. Sikur se ka pranë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Te burri duhet të jenë disa kritere caktuara, te gruaja duhet të jenë disa kritere caktuara që të plotësohen mes vete. E emruesi përbashkët i kritereve të dy palëve është ti jenë ata që ka frikën Allahu Gjallaj Gjallu. Mëse frikën dhe Allahu pengën nga padresia. Frikën dhe Allahu Gjallu pengën nga marja përgjësis atër ku nuk mund të abartim. Pengën nga lakmija e nga shumë të tjera. Përndaj, kjo grua shumë bukur e tha. O baba, merre. Nga se kjo është me dëvërtet njëri i duhur. Prandaj të ndëruar, shikues, na duhet njëri duhur. Allah gjithkon, njëri duhur na duhet. Dë vendosim njerëzit në pozitat që meritojnë. Nga se, gjitha dështim në këtë fush, gjitha problem në këtë fush, nuk përfundon me atë vendim, nuk përfundon me atë pjesë ku kemi gabuar, por vazhdon të prodhoj problemet vazhdushme. Në qofse në udhëheqjen e vendit ton, nuk janë njerëz të duhur. Pasoja do t'i marrim të gjithë, jo vetëm aspekti i qeverisë, por këtë populli. Nëse në shkollat tona nuk janë njerëz të duhur, nëse në institutet shëndetësore nuk janë njerëz të duhur, nëse në qofse në institutet fetare nuk janë njerëz të duhur, s'kemi probleme, s'kemi telashe. Pra duhet për njerëz të duhur, aq është i fuqishëm, aq është i guximshëm, që merë vendimet e duhura, i palkundur, dhe është besnik, nuk e tratën emanetin që ka marrë, nuk mashtran, nuk bëndi qka pas dyre të mbyllra që thuhet, ose pas shpinës, por është i hapur, është konkret, është i qartë, dhe është njëri duhur. Allah na mundësoh që të jemi njerës të duhur, dhe të jemi atje ku duhet të jemi, ku ne kërkan detyra dhe ku ne kërkan përgjësia. Dhe nëse ngarkohemi me përgjësaktuar, Allah në mundësoj që ta kryem ashtu si kur është Allah i knaqë. Pavarësisht, ku mund të kemi këtë detyrë? Në familjen tonë, në punë, ku do qoftë. Andaj, shpesoj që kjo këshil e kësaj motre, kësaj bije që e tha, të shërbej si vendisim për neve, se kush është njeri i duhur e para, dhe sa është më rëndësi të përzgjedhim njeriun e duhur. Dhe pa dyshim se, babaj i saj e mori seriosisht këshillën e bijës e ti, e pranoj dhe ja bëri ofertën. Qëfar ofertë i bëri Musa i Talisam, dhe të shojmë në takimin e arshëm. Zotë ju shpërbleft, zotë ju ruajt, dhe agjerim të këndshëm dhe adhurimet e pranuara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.